Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. Pse zyra e prokurorit disiplinor përdor dy standarde në hetimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve? Çfarë paralajmërimi i ka dhënë qeverisë zyra e BE-s për bllokimin e organit shqyrtues të prokurorimit publik? Skandaloze, si po shpenzon fonde të panevojshme gjykata kushtetuese për telefona luksoz? Ekskluzive, çfarë përmban raporti financiar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet lokale? Intervistë me superyllin e këngës Roderika Okelli për projektin e kampit veror për fëmijët jetim dhe me aftësi të kufizuara. Si qanë me gur një vajzë nga Jemeni? Nesër edhe shtojca auto me të rejat e fundit nga bota e veturave, plus shtojca Planeti X, cila është prejardhja e perëndive antike. Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot. Parshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta numër 1 në Kosovë. Kosova Sot.